Lirohet nga burgu Safet Bajri alias Rustemi, i cili vuante një dënim prej 9 vitesh burg të dhënë nga drejtësia belge, ai njihet si i fortë i Shkodrës. Vendimi për lirimin e Bajrit nga qelia është marrë para një muaji nga gjykata e Fierit, e cila ka pranuar kërkesën e Bajrit për lirimin e tij me kusht. Sipas vendimit të gjykatës, Bajri ka vuajtur më shumë se 2/3 e dënimit në burg dhe gjatë kohës së izolimit nuk ka pasur masa disiplinore nga drejtoria e burgjeve.